Se ne domon siguria nacionale e Kosovës varet kryekput prej sigurisë nacionale të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe Kosova, shteti kosovar, përkatësisht i ka vu në organizata terroriste shumë organizata të islamit politik ose milici të që shënë për shembull Hezbollah, Hamas e tjera, mos t'i përmeni me gjitha. Prandaj afektohemi. Dhe secila luft ose që neve na duket lokale, ne jemi të involvuar për shkak se në këtë luftë merr pjesë jo veç aleati jonë, por ajo që Habermas, i cili para do ditë vendoi jetë e qunë hegemoni qëllimie. Njerëzit, për nga natyra, pa një hegemoni qëllimie që është Amerika, kishin hongër mish njëri tjetrin. Prandaj, unë nuk besoj në teokraci, unë nuk besoj në demokracinë e ulësit. Për shembull që thotë Irani o demokraci Izraeli s'është. Në Izrael kite drejtë të protestosh kundër regjimit. Dhe ka plot grupacione që protestojnë kundër regjimit izraelit, edhe ka pas edhe protesta për gazën së fundi. Kurse në Iran, vetëm janar shkurt vitit 26, janë vrarë rreth 30.000 e pakta, që unë i marrë gjithmonë pak ma ullët pragun e dhonave dhe 45.000 si pas pragut ma të naltë. Për shkak protestave kundër mullave, Homeinit, e këtij Hamneit edhe kompanisë së tij. E para. E dyta, Russia Today as motin nuk e kallëzon drejt, por e kallëzon sipas skenareve të milicisë sekrete, domethënë të shërbimit sekret, edhe të luftës hibride. Asnjëherë motin Russia Today në Evropë se tregon drejt. E le motë të tjera, edhe ta thush që ka informacione të vërteta të Russia Today, është karikaturë e mendimit politik shqiptar. Nuk është fare mendim.